Nuk kënaqemi me barazim, kështu i kishim dhe dy të ftuarit tanë, tifozët tanë, të cilët nuk e duan barazimin as pak, të paktën një gol e duan, 1-0 për kombëtaren tonë. Pritet ta shohim në orën 3 pasdite ku do të ketë edhe zhvillimin e kësaj ndeshje. Mirë, përpara se ta mbyllim këtë pjesë të kombëtares, kemi dy lajme të rëndësishme për cilat duam të komunikojmë përpara se shkojmë në pjesën e fundit. I vendosur tritoli të makinës së policit në Shkodër, është vendosur tritoli makinës së policit. Një sasi lëndë plasëse është vendosur në automjetin e një efektivi policie në Shkodër. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 4 në lagjen Tepe. Policia njofton se në automjetin e policit Kastriot Selima, i cili është i moshës 50 vjeçarit, i cilit e kishte parkuar në borrin e banesës, është vendosur lënd plasëse në gomën e pasme të makinës. Si pasoj është dëmtuar pjesërisht automjeti dhe me njëherë në vendngjarje kanë shkuar forcët e policisë, të cilat vjojnë kontrolin në zonë. Ndërkohë, grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë po kryen veprimet për sqarimin e rrethanave të ngjarjes, identifikimin, por edhe kapjen e autorit. Ky është dhe njoftimi i cili ka ardhur edhe nga policia e Shkodrës për të dhënë një informacion më të detajuar. Mirë, shkojmë tek një lajm tjetër që ka ndodhur, nxënësit shqiptar të fundit në botë